Thonë që e marim përgjithsinë. Ganet? Po kopë në të kjo pjesë e fundit që tha treneri, zakonisht që fse bunë këto ndryshime dhe ja pëtë rasi dikuj për me mbrojnë kësi lejsvi, dan zhargonin e futbolit të thujmë po e fut me djegë. Dhe me thonë, e shtinë kësi lejnë deshe, aj e mundet me pas një paraqitje skandaloze, janë emocionet, kundështari shumë i furt, një gabim eventual, mundet me marë këtë kohë ndryshe, loja të dytë janë portier 3, dhe menej që unë edhe të djelën e këmë thonë në emision që ujkoni duhet me mbrojt. Që se te ke fut me Lituanin, dhe ishe mitësore, totalisht e parënsishme, ka mbrojt 90 minuta, tash e ke vendos, dhe në thonë, adhone me ndeshe, e këmë ditë që Samiri kam imbrojt të dy ndeshet vijuse, përshkak se te e para pregadit ekipën për këto ndeshet që në kualifikuse. Unë e menej që ujkoni duhet me mbrojt edhe këtë akim, edhe mas soj tani ta shohëm se si dhët jetë e curia dhe e portjarëve dhe ato ku mbrojnë. Sot ju kemi edhe si tifos kështu të Kosovës, me ngjyra, taman. Tifos të shpruar e në pa njësër kohë. Ja, ja, optimisht. Ajo shpresa që vëzë dhe funde gjithmonë. Ja, pak shaka kështu. Për me ja pak atmosferë, për me nëzit, me motivu edhe ata tifos të cilën, base nga ky rezultat i ndeshës fundit janë zhgënyu. Nga loja, nga ekipi, ekipi duhet dashur, sidomos ai kombëtar, sidomos Kosova, duhet dashur edhe në humbje dhe në fitore. Po, qka përreshni prej në kunder Spanjës, raportet nga atje, Dori Bujar vinë se Spanja do të trajtoj si një ndeshje të rëndësishme, do më thonë, kushtimisht ndaj një kundështari që edhe Luis Enrique ka thënë vetë se është kundështar jo i letë. Kështu që nuk do të kemi fatin që... Luis Enrique ka këta specialitet, gjithmonë edhe kur ka qenë trajner të kë Barcelona, kundërshtarin e ka ngrit, e ka lartësu shumë, që për me hjek presionin prej vetës. Si pa hiri me hubi, jo më të regu. Sepse dy ndeshjet e fundit në këto kualifikuese hapse të botërori 2022, Spanja nuk është që ka zhvillu edhe ndeshje shumë të mira. E dim barazimin me Greqin, si që e përmendëm edhe lojen e fundit me Gjergjin, që në minutat fundit është shënuar një gol. Kështu që edhe aj nuk është që është të ndi rahat, mirë po gjithmonë në konferenca e thët atë... E ka kështë teknikë? Gjithmonë, po. O, ka thonë se i pëlqen ekipi Kosovës për njërën se si rezikon. Edhe si luan edhe rezikon. Dhe të ka posa të ide që... Kjo se e kumë po këtë pjesë deklaratës edhe gjithë qështë do është ta me thonë këto që... Kjo është një farë loj kurthe, përshka këse na në qëfë se lujnë anë atë stilin që na pëlqen neve, na të takim... Presoj që ekipi jo sot ati mos t'i pëlqen dhe të mbrojnë. Se këta zakonisht ekipi...